Vedat Muriqi me shumë gjasa do të jetë i Fenerbahçes për edicionin e ardhshëm. Transferimi i sulmuesit nga Kosova mund të konkretizohet për 5 deri në 6 milion euro. Vetë dëshira e Muriqit është që të luajë në Turqi. "Më 11 janar mund të transferohesha te Fenerbahçe. Fola me drejtorin ton sportiv në Mallorca, por ata nuk e dhanë lejen", u shpreh Muriqi. 31 vjeçari po kalon një sezon ëndrash në aspektin personal. Me 19 golat e tij, është i vetmi që ndjek Mbappen, që regjistron 23 gola në La Liga. Mallorca rrezikon rënien, pasi është 2 pikë larg zonës së ftohtë. Në rast se ekipi përfundon në kategorinë e dytë, largimi i Muriqit do të jetë thuajse i sigurt. Sulmuesi i Kosovës Vedat Muriqi ka folur hapur për përjetimet pas humbjes në finalen e play-offit kundër Turqisë e zhvilluar më 31 mars në stadiumin Fadil Vokrri në Prishtinë. Në një intervistë për Klan Kosovën, Muriqi tregoi se është prekur rëndë edhe nga akuzat që iu bënë nga një tifoz i cili e akuzoi për shitje të lojës, duke theksuar se e ka menduar edhe rrugën ligjore. "Kurrë nuk kam reaguar për kritika, por për akuza të këqija për një lojtar si unë, për një kosovar që e ka shpirtin deri në gjakun e fundit kosovar, që ka dhënë shumë për shtetin e vet, që ka kontribuar në aspektin brenda fushës, por edhe jashtë fushës, që ka kontribuar familja e vet që ka çuar ushtarë në UÇK prej familjes së Muriqve, unë s'di, o duhet me qenë i pashpirt, o provokator i Serbisë", u shpreh Muriqi. Sulmuesi foli dhe për përkrahjen e madhe që kombëtarja ka marrë pas arritjes në finale, duke thënë se mesazhet dhe vlerësimet nga institucionet i motivojnë lojtarët. "Kemi marrë shumë mesazhe, ka pas njerëz që edhe para lojës na kanë thënë që ju e keni arritur kulmin, për finale ndodhi çka ndodhi, ju jeni zemra jonë, jeni krenaria jonë. Domethënë kjo është diçka jashtë mase e mirë për neve, ka qenë kënaqësi që e kemi dëgju. Kemi shkuar dhe pas lojës, ish presidentja e Kosovës, Vjosa Osmani, e kemi marrë dhe medaljen për përfaqësimin e shtetit tonë. Këto janë gjëra të mira, këto personalisht edhe për mua edhe për bashkëlojtarët e mi, vetëm na motivojnë, tha Muriqi. Ai u ndal dhe te gjendja emocionale pas finales duke thënë se humbja ia ka shuar ëndrrën më të madhe dhe se për disa ditë nuk ka mundur të fle. Po fitorja ka qenë me rëndësi sepse erdha nga një kombëtare pas humbjes së Elçës që pata një penallti e humba në minutën e 92, ka qenë një ndeshje shumë e rëndësishme për një pikë që kishte qenë edhe më shumë e rëndësishme. Erdhëm me fitoren e gjysmëfinale kundër Sllovakisë, humbëm në finale, humbja e dëshirës më të madhe e jetës sime për 90 minuta shkoi, kështu që u ktheva pas dy dite me Real Madridin duke e ditur që nuk isha për lojë. Them se nuk isha për lojë, por normal jam lojtar profesionist dhe nuk guxoj që ekipi Mallorca të ketë ana negative ta përjetoj dhe Mallorca për shkakun tim. Siç shkoi loja 1-0 ishim duke fituar, isha i lodhur dhe plani im me fol drejt që me Real Madridin me fitu është vështirë, por thash varet prej rezultatit, më mirë me dal prej loje që mos me pas lëndime, tha fillimisht ai. Muriqi tregoi se shpërthimi emocional pas golit ndaj Real Madrid lidhej dhe me gjithçka që kishte kaluar ato ditë. Por siç shkoi loja, si shkoi rezultati, ndjeja më shumë dëshirë kur barazuan në minutën e 89, thash se këtë vit filloi mirë, por ka me përfundu keq për mu. Por erdhi rasti dhe me një kundërsulm kur e pash topin dhe gjuajta, dhe është momenti kur e shoh topin që është futur në rrjetë, ishte një gëzim edhe shpërtheva në lot me këto që kam përjetu, por veç ti edhe Zoti e di se çka përjeton brenda, këto dy javë aq gjëra kam kaluar të rënda sa nuk di, shtoi ai. Muriqi theksoi se kampionati botëror me Kosovën ishte ëndrra e tij më e madhe ndërsa foli dhe për situatën familjare pas ndeshjes. "Pas lojës, ditën e lojës gruaja është dëshpëruar, kur ka dalë ajo, kur e pa atë që ndodhi me lojën me Turqinë dhe ajo filloi të qante. S'kam mundur të fle 3-4 ditët e para, tash po e marr veten mentalisht, dëshira më e madhe e jetës sime shkoi. Por duhet të vazhdojmë. Unë i kam shënuar dhe Barcelonës dhe Real Madridit, por ndjenja kur shënoj me Kosovën kurrë nuk është e njëjtë dhe kurrë s'ka me qenë e njëjtë pa marrë parasysh, përfundoi Muriqi. Ndërkohë, sulmuesi i Mallorcës foli dhe për raportin me Marash Kumbullën të ekipit spanjoll, duke thënë se janë shumë të afërt edhe jashtë fushe. Shumë mirë, tepër mirë kalojmë. Jemi një grup që në tavolinë gjithmonë kam qenë me Martin Valin dhe Antonio Sanchez dhe tani është bashkangjitur dhe Marashi. Kalojmë shumë mirë dhe jashtë fushës, takohemi shpesh, dalim bashkë, dalim hajmë drekë. Dëshirojmë shumë, sidomos grupi jonë, ne të tre që thashë më herët, që Mallorca t'ia marrë kontratën e Marashit dhe të vazhdojë kontratën me të, sepse kalojmë sa më shumë kohë, tha Muriqi. Muriqi ndërkohë ka hyrë në historinë e Mallorcës duke thyer rekordin e golshënuesit më të mirë të klubit me 55 gola duke lënë pas rekordin e mëparshëm që mbahej nga legjenda Samuel Eto'o.